Anija e luftës në mes të dallgëve gjigante, reagimi në bord befason. Të qeshura, por ndoshta dhe pa kuriozitet në bordin e anijës së luftës, hënë LMS, van spejk të marinës së vendeve të ulta. Anija polundronte në deta apur ku u përball me një stuit të fuqishme me dallgë gjigante. Personat që ndodheshin në gabin vështronin skenën dhe mbanin në kontroll anijen, por kishte nga ata që nuk i mbanin dot të qeshurat për shkak të pamjes spektakolare të dhuruar nga dallgët e fuqishme.